Një ish-komandant i grupit famkeq të mercenarëve rus Wagner ka dezertuar dhe është arratisur në Norvegji, ku po kërkon azil. 26-vjeçari Andrej Medvedev kaloi kufirin të premten e kaluar kur dhe u ndalua nga rojet norvegjeze. Ai aktualisht po mbahet në Oslo, ku përballet me akuzat për hyrje të paligjshme në vend, sa avokati i tij Brynjulf Frinsnes për BBC-n. Ai pretendon se klienti i tij u largua nga Wagner pasi u kthye në dëshmitar të krimeve të luftës në Ukrainë. Medvedev ka rrëfyer sa kaq për CNN se druhej për jetën e tij pasi kishte refuzuar të rinovonte shërbimin me Wagner. I riu rrëfeu se në përfundimin e kontratës nuk ishte pranuar të firmoste sërish, por mendonte se mund të përfundonte i vrarë si një tjetër dezertor. Yevgeny Nuzhin, i cili u godit në kokë me varre dhe e gjithë ngjarja u filmua me kamerë. Na hodhën në luftë si të ishim mish për top. I tha ai Vladimir Oseshkin, kreu të gulagu.net, një grup mbrojtës i të drejtave të njeriut, në një bisedë të publikuar në YouTube. Kam nënshkruar kontratën me grupin më 6 korrik 2022. Më kishin emëruar komandant të skuadrës së parë të togës së 4 të repartit të 7 sulmues. Kur të burgosurit filluan të vinin, situata në Wagner ndryshoi vërtet. Ata nuk na trajtonin më si njerëz. Për ta ishin vetëm numra në betejë, është shprehur 26-vjeçari. Medvedev ishte përpjekur më parë 2 herë të kalonte në Finland, por dështoi.